për kvalifikim kampionatin botëror. Kosovë ishte në qendër të mediave botërore për shkak sportit. Tani, si po doni me rënu këto, me hije Kosovën prej kësaj agjende, me afshu shpresën fëmijëve të Kosovës për me pas ëndër me lup për kombëtarën e Kosovës. Kosovë përfaqësues është, nuk është kombëtare, edhe s'mundesh me çujt kombëtare. Pse po ta marrë në aty si Shqipëria më kombëtar se na? Pse ajo më kombëtar se na? Jo, më shumë e thjeshtë është. Nuk është më kombëtar, më pa kombëtar, se është një debat që s'do doja ta bëja s'po me ty. Po s'munda me ato me trajtuar. Nuk ata më kombëtar, më pa kombëtar. Na jena rezerva. Jo, më na jena shqiptarë, ata shqiptarë. Ata mund të jenë përfaqësuese, ne jemi kombëtare. Nuk e dish. Do evitoja sinqerisht debatin sepse hajde peqesu më kupton. Zoti dhe ke vazhdimet, ku je betu ti që je ke luftu për Kosovën? Selekcion. Je betu që kemi luftu për Kosovën? Jo, veç pak. Je betu, më fal, je betu që kemi luftu për Kosovën? Ti si ushtari u QK-s je betu se betimi është shkruar në shpetame. Jam djali Xhevat Bislimit, e di se kush e ka shkruar edhe çish është shkruar. Betimi i ushtarit të QK-s është për nivel të kombit. Ke luftuar bashkë me flamurin Kuqezi. Po kjo është debat që do të ishte i konsumuar. Jo, më nuk ka problemi aty, nuk është problemi. Është problemi që ne nuk mundemi me gjetë strategji çysh mund do. Në këtë aspekt, domthonë, çysh me gjetë strategji, jo nuk është realitet. Realiteti ka qenë ne kemi qenë në Jugosllavi. Ne kemi qenë në Jugosllavi realiteti. Atëherë duhet ta pajtoheshim me realitetin. Realiteti është sot ky. Jo, realiteti është sot. Ne jemi duke folur që duhet me gjetë një strategji. Nëse është mundësia për më bëj një ligë e përbashkët, po më pse mos më ndryshu, pse mos më ndryshu. Nuk ka asnjë problem. Jo, a ka mundësi, a ka modalitete për me mujt mi parafru? Pse më improvizu? Somër improvizim, e bojna kur të vje puna, e bojmi, nuk ka asnjë problem. Interesante kjo në fakt nuk e prita nga një përfaqësues. Lidhja Demokratike e Kosovës besoj është pro